Deine Gabi? Du bei mir. Huhu. Dhe ky është make-upi për sot, por nuk është se po e bëj këtë make-upin kështu kot për qef, por do të nisemi tani për në një photoshoot. Kam bërë një çant gati aty me gjëra, kështu që të shohim se si do na shkoj. Jam vonuar pak. Isha në dilem me make-upin më shumë, po uroj që t'ja këtë vlejt edhe mbi gjitha të kapim përëndimin. Nxitojmë. Juhu! Juhu! Po prisnim për gjetur sa më shumë lulkuqe, po lulkuqet na qënë nga tharë, kështu që ka ndë një lulkuqe të këtu. Po gjithsesi, Ari ndërkohë është në makinë, edhe jam e sigur që... Jam e sigur që të thotë që më desh më kësëpër. Në dalim bukur fotot Antila. Dhe unë ndërkohë këtu, me një super tyll. Fillojmë? Dhe super tylla. Pa, fillojmë? Pa, fillojmë, fillojmë. Dhe ndërkohë fobia ime më e madhe njerëz është këtu ke Ara, i shalla po them. Pas na del në gjarpër. Kam shumë frikë. Edhe unë kam shumë frikë në fakt. Ideja dhe nga që jam vetëm me shapka, gati jam zbath. Tregoj pak lulkuqet. Ja ku ja, lulkuqet, kuqe lulet. Si ato, kjo bërë si shë në përfusha. Tara! Ama larë qoftë, o zotë. Imagino dhe makthet e mija më të mdhaja me gjarprin janë, kështu që. Vajza, të gjitha lulkuqet janë për çdo lulkuqe që kam në kanalin tim. Kështu që virtualisht mund të merrni nga një lulkuqe. Tashti, unë po shkoj të ndjek ato lulkuqet atje që ne ti të bëjmë gati për ato që na duhen, për lukun, për kokën, për kapelen, për çantën. Okej. Okay. Ndërkohë ti vish u bë gati. Unë të vishem tani këtu me star zhvishem unë? A ty zhvishu. Oa, goce! Po Antila do na shohin në një, do na nxjerrë që jeta është qefme. Po jo më apo hek. E për kokën time mos na del në gjarpë. Marina. Më rëngjeth mishi. Po më ndove. Gratësia. Po ti hajde të kisha rregullu një herë ty. O gos, gos i gati, se më ka që unë edhe po zbëra të në trishtun. Tyllurat. O zot na ruaj. O zot na ruaj. O zot na ruaj, ta më desh kësë pak. U bëra pishman Antila. Që tani? Nuk të gjenë gjë. Kërërin e more ti? Pa kam ke çanta. Për që ka e pusë të gjenë do të kam një super rëmuj në çanta. Tani, mund të vesh ato kanatina në bardë? Kam në tjerën e bardë, do vësha të ty një. Eja, po mos i ka mirë flokët kështu pa pasur nevoj. Po ti si gufo, mos i kushta se më mirë më duket. Në, pak thash këtu. Mos më duket koka kështu si e shesh. O, po, po. Imagino ta anit nga shofin dhe një nga ajo shpia aty. Për kokën time në nëzirë ke jetë ashtë qef pa diskutim. Po, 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 gjithsesi, këtë video në ta shofin shumë njerëz, shu që nëse ndë një nga ju aty, ka parë një të çmendur në mes të arës duke kreur lesh, dini se jam unë. Dhe mund të nga para gjekoni. Të shi unë të flokët nuk e kam ide në fare si i kam anë fillë. Pritë do t'i rëgullojë. Kam hyrin kam. Super. Hey, këto që kanë gjithë buburreca. Ndërkohë Ariani do. Sa bie me vini shumë e mirë, po ke shumë morra. Ariani do. Mërzitet. Ne do mërzitet the. Do na shohin aty orë si duke. Tani çat vesh. Çat vesh është unë nuk më pëlqen. Ah, si u bë rroba gjithë miza. Nuk më lash. Jo të na futen trup zemra.
të shkum. E, po hyrë alergjia mua, po fillova unë të kruj. E, du, po, do bëj një video, në tonë të bëj taga për jo, se do e postoj që ka po të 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 shatë. Po, në s'ka gjë. Po, s'deshe ti nuk të bëj, ose është të postoj po si bësh. Jo, jo, s'ka gjë. Tani, unë kam marrë edhe këto dorezat. Nuk e di tani se sa bukur do duke. Po që besoj se do duke mirë. Ua, në tira sa e bardhë jam unë. Unë jam shumë e bardhë. Tani, si të vishëm unë këtu? Ua, në tira. Mos duke mbrekët mi me këtë tyllin. Sa po morëm spektatorët e parë. Sa po kaloj një makinë me disa spektatorë. Me disa... Po si të vishëm! I vishëm makinë, vetëm aftë argjo kohën. Po si të vishëm makinë? Po, sigur të më bash një copë ti mua, më bak të copën, edhe unë vishëm. Se këti mrapa në nuk ka kush në shep, ara. U kam bash një që po... O, farja, më vërë një këngë aty, ati më mba thjeshtë kështu. E, sa të bukra duke në të fotot, po si janë regjit. Nga mba të kënë aty bura, zemë, po s'ka i gjë, dy do të shofi jo. Po jemi se nuk do t'a heqë, unë thjeshtë do t'i vesh kështu. Ta mbaj kështu në pëjtë. Më gjithi këngë nga prapë kështu, në të më të lejë. A, mi më lije këngë në të shenë. Ja të shef të Mavria. Po të shef o Mavria se në rruba ja. Mavri me poj! Ta shi të ndimoj o ty. Ta shi mi ti nga kapë të mangë. Hajtë ke mami, hajtë ke mami. Yes. Hej, po më lëton si u. Haj gjë, do kërës. O më gejtë, do kërë pusta. Jo, Marina, unë po shkuj që ka ke poshtë. E, si të duket kjo ideja ime? Shumë e një dhe sërta uqim, në busha të prak në ato, edhe për këtë si e bika në gjekës aty edhe unë për i kitë kërës kafjera. Se zë ti për një ato aty se... Okej. Po më hëngri gje... Amanet! Amanet, mos më lërë ku. Ua, po kësa i rënë detalet! Po pa, të ndër ka së më shkullë shumë. Po të që shkullë, për kokën time e kam bërë me shumë delikates. Po e thurë me shumë delikates. Ua t'u bepsha, lullete, t'jenga në... Këm baruara... I pësi i putem këtyre sporteve të vështira, unë më njerës. Se më njerës, se? Shur është këta... E, hu, po ku... Po që kanë të maru me fare mi antila. Po më vjen buri nga stani, për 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 ma për për stani. Hajde më, i kujdes zemra, më spickon në e mirë i mangë në e gjë, ma. Po shumë tila. Po më vjet lule. Riktu ti, rria për babit, më su largun nga babi, mirë. Mu. Se këtu ka dhe gjëra që të pickojnë, okej? Okay. Mm, di. Se zdo mami që të lëndosh, një shpirt. Mm. Ne dhe unë të lullë e ku. Në ditë sa të bardha ti, jo kështu të kuqe. Po da, po po shumë bardha. Po, më shpirt në glirë në zemra i në ndi. Sa dush ti? Ok. Hajde shpi. Kam rrezikuar shumë për këto, për zotin. Vërtet? Rri çik aty, rri çik. Jo, hajde aty, aty ke ato lule, të lutem. Apo kështu zemra. Kështu.
Hello! Më hajde ti, për ka tak! Tu ta lej këtu? O leje, vetë më si këte kurese. O zotë. Në më si të duke? Shumë. Tani të kjo pjesa normalisht nuk ishte se si, mos të komentoja. E di që duket shumë skandal nga mbrapa, edhe ja ku doli që nuk është një fustan, se të gjithë njerëzit e kanë keq kuptuar dhe vazhdojnë akoma më sillin mesazhe për shtatzanin time, ndërkohë që unë nuk jam shtatzan. Njerëz, mos vazhdoni të më uroni për shtatzanin që nuk ekziston. Madje ka edhe njerëz që më shkruan dhe më pyesin a e kam marrë vesh se çfarë kam, djalë apo vajzë, ndërkohë unë nuk jam shtatzan. Edhe këto nuk janë foto shtatzanie. Por, rastësisht në makinë, Antila kishte edhe këtë tylin dhe unë mendova ta provoj. Dhe ja ku vjen vet Ariani për qef, ulet për të bërë një foto dhe më vjen përqeshur se mendoj ato komentet që uasa mirë Marina për shtatzanin, pas ke veshur fustan usërie, po Ariani pse nuk ka veshur një kostum, nuk është pra fustan usërie, si që patë është thjesht një tyl që unë e kam vendosur për para. Dhe Ari pati qef të ulej me që qëlloj ke seti, se nuk para vjen në sete me mua, se nuk i ka qef këtë gjërat, mërzitet shumë shpejt, edhe atë dit nuk e keni ide se sa u mërzit, edhe u betua që nuk do vi më kur me mua në për sete, po letë shohim në vazhdim. Në këto moment tani unë kam hequr audion, sepse ka filluar të fryer dhe nuk e kisha parashikuar që nuk do mund të vendosja audion për shkak të zhurmës që bën era. Kur bëm vlog, këto gjëra janë, dalin edhe probleme të paparashikuara. Tani dhe kjo pozicioni, Ari dihet që nuk është shumë i familiarizuar me fotot, edhe nuk është se i ka shumë qef, edhe ri gjithmonë në të njëjtin pozicion, nuk lëviz fare. Vetëm unë kam lëvizur gjatë gjithë kohës që kam ndryshuar pozicionet. Ama fotot kanë dalë super, edhe i dini ju tani që Antila i qanë, s'kam që të them, e kemi parë. Prandaj, a i fustani bardh, thjesht, qëlloj rastësisht aty edhe sa mu bën nga tres më shumë. Po besoj me këtë videon janë shuar të gjitha ato kuriozitetet për shtatzanin time që nuk ekziston. Se ju kam thënë, kur të jem, do ju them, do bëj shpallje, kështu të madhe. Në çdo rrjet social, mundësisht do ta vëj edhe foto profili që njerëz jam shtatzan. Edhe do bëni dhuratat gati, pastaj se bërderi sa më pysni ka i shumë, këta po mendojnë që ju kush e di çfarë peshqesh e shkeni për mua, se s'ka mundësi. Kështu që mos më akuzoni kot për mos transparencë edhe që ju mbaj të fsheta, se tani, okej, okay, dihet që edhe të fsheta do ju mbaj, se nuk do ju tregoj çdo gjë. Por, gjërat kryesore, ato që mundem t'i ndaj me ju, unë i kam ndarë dhe normalisht të zanija nuk është në i gjë për të mbajtë sekret. Unë duja u theme qeftë madhë se dhe vetë me zipo presë, këshu që nuk ju kam bajtur asë një sekret në këtë pikë. Okej, okay, tani dhe shikoni make-up tutorial në natyrë. Unë mbajtë që këto? Ose lejtë se mbajtë unë këtu të shumë. Sha, s'po bëjë, mos dujtë të tani në rudhanë. Përshëndetje. Mbidhi si të Klau. Klau. Ka pesë. Hari hari. Të vjetë shumë. Shko pa këtë? O më skuq. Për japim pak jetë. Pak në gjyrë. Për kemi antime shumë të zbet. Shë dhe të plot, mami jo. Mami kujtë, ma? Jam trilës. Që për i bëzë të kuqe, për pëse bebe është antila.
Do ta rrafi mami. Do ti bësh gjithve. Po Marina çka i bën mami? Marina bën make-upin e vet. O babi. Do e mësh mamin make-upin dhe ti. Po i ke bab. Ti je. Babi di vetëm mi model, rruj flokët zero. Do të më bëj babi flokët ashtu. Jo, humi do. Priti të shofim njerë make-upin që të bëra. Mos më në të shumë tut. Pse mi shumë tut? E kjo që quhet kështu golden hour. Kjo nuanca gold. Tregon shumë bukur. I kam mirë në mes të flokët, mos pa më pëlqen mes, po ha. Po jo, shumë mirë, kam mirë pëlqen. Dhe ja, këto janë pozat e famshme për të cilat unë nisa, këtë ide kisha bashkë me Antilën që të bënim një set në një fush me lul kuqe, ku unë isha e veshur me fustan të kuq, dhe me qënë se kisha këtë kapele në plajit, që si që patja vendosa vet lulet, doli me vërtet shumë bukur rezultati. Erki, hajde dhe ti pak këtu, ta bëjmë një foto të dy. Erki ishe më sjellë të lule. Haj, ulu? Jo, ulu kështu si ku po vjen të mua, ti dhe do më sillesh lule. Edhe ashtu, të ma je. Edhe më vjen shumë mirë që kam gjetur një mike si Antila që më kupton, më frymzon, edhe në momente kur nuk jam mirë, është një person që gjithmonë më telefonon. Edhe në këtë video dua ta falenderoj që më është gjendur shumë pranë edhe e konsideroj si një pjesëtar të familjes tashmë. Më pëlqejnë shumë. Uroj t'jeni argëtuar me gjitha prapaskenat. Videot ju jetë dukur sa më argëtuese. Dhe mbi gjitha ta keni ndjerë si kur jeni me mua aty, sepse unë këtë dua në videon time. Dua që ju të jeni sa më pranë meje edhe të ndjeni ashtu si që unë ju konsideroj. Miqtë e mi më të ngushtë, sepse njerëz, kështu si që është kjo punë, kështu si që është YouTube-i, mua më mbetet shumë pak kohë për miqtë e mi, për shoqet e mia. Dhe unë kaloj pjesën më të madhe me ju, me komentet tuaja, me kryimin e kontenteve, me editimin. Edhe kjo punë më ka bërë që të sakrifikoj shumë nga jeta ime, mbi të gjitha të humbase, dhe shumë shoqe, shumë njerëz, por ju kam fituar juve, dhe dihet që në jetë nuk mund t'i kemi të gjitha, ama jam e lumtur për mënyrën se si puna po shkon, edhe gjërat kryesore janë në rregull, dhe në fund të videos një super përqafim të madh virtual për gjithë secilin prej jush, që jesh bashkuar rrugtimit tim dhe ka ecur hap pas hapi me mua deri këtu. E përqafoj shumë fort edhe do shihemi përsëri në videon tjetër. Mirupafshim. Po çe ora që erdhëm ne Marina? 6. 6. Tani është ora 8:25. I am a woman now here to please you. It's time to move on cause my time is now. I am a woman. By my own.